për ta sfiduar rendin aktual ndërkombëtar, kjo nuk kupton mbi gjitha sfidim i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Shteteve Kryesore të Bashkimit Evropian dhe Britanisë së Madhe, sepse po harrojmë që Britania tash disa vite nuk është antare e BE-s. Po realisht, kur e sfidon këtë rend ndërkombëtar, ky rend ndërkombëtar mbahet mbi vlerat, ta them, cilat i promovojnë dhe interesat cilat i promovojnë këto shtete, pra Shtetet Bashkuara dhe Shtetet Bashkimit Evropian. Kur ky rend goditet, realisht janë goditë këto shtete. Kështu që nuk ka dyshim që përmes përpjekjeve për të vendosë këtë vijën e re gjeopolitike tashmë, edhe përmes pushtimit në Ukrainë apo ndryshimit të pushtetit atje, Putini dhe Rusia në mënyrë indirekte bëjnë përpjekjet që t'i godasin domethënë këtë rend ndërkombëtar dhe përfaqësues të tyre Shtetet Bashkuara dhe Shtetet e Bashkimit Evropian. Mos ta harrojmë, që këtë çarje që po e krijon Rusia, sado që mund të mendojmë që menjëherë ky sistem nuk ndryshon, normalisht nuk ndryshon dhe peshojmë rezistencën e fuqishme dhe unitetin e madh që të papam, ta them, në kohët e fundit të mrena vetë Evropës, mrena Evropës dhe Shteteve Bashkuara të Amerikës, këtë çare do ta shfrytëzojë edhe një fuqi tjetër në ngritje, më e madhe se Rusia, sidomos në planin ekonomik, nëse jo ushtarak, Kina. Vetë Kina është një sfiduese më e heshtur e këtij rendi ndërkombëtar dhe ndihet ngushtë në këtë rend ekzistues ndërkombëtar, kështu që në planin afatmesëm dhe afatgjatë, ajo mund të jetë edhe një përfituese e këtij konflikti dhe një prej atyre shteteve që pastaj do të shfrytëzojë këtë çarje për të vendosur rregulla dhe për të vendosur rregullat e lojës edhe sipas interesit të saj. Po për duke qenë tani në këtë situatë, a mendoni ju se ndoshta alianca perëndimore do të përfshihet për ta ndihmuar Ukrainën apo do ta mbështes vetëm kështu nga jashtë? Jo, nuk pres përfshirje të aliancës të NATO-s qoftë në vendosjen e no-fly zone, do të zonës ndalimit të luturimeve, qoftë luftime të drejtë për drejta, sepse ashtu si që thamë sot dhe si që kam përmend, qoftë presidenti Biden, qoftë presidenti Macron, kryeministri Scholz e kryeministri Johnson dhe përfaqësuesit e NATO-s, kjo do të thotë një luftë e drejtë për drejtë me forcat e Rusisë ushtarake dhe një konfrontim i drejtë për drejtë mes aliancës veri perëndimore dhe ushtrisë ruse mund të ketë një përfundim jashtëzakonisht të shkatrues, a them, jo vetëm për këto shtete që janë të përfshira, po për krejt botën. E qartë. Po kalojmë tani edhe tek Serbia.